Po shoqërohemi me programin e mëngjesit, ne këtu po e fillojmë pjesën e dytë. Ju informuam edhe më herët se do të flasim sot për abortet e përsëritura. Për këtë temë i ftuar në studio është doktor Memli Morina, obstetër ginekolog. Si çdo herë emisioni drejt për drejt, ju shikues mund të bëni pyetjet e juaja përmes telefonave tan 244408 dhe 244409, duke shtypur numrin hyrës për Prishtinën 038. Gjithashtu do të jemi live edhe përmes Facebook-ut, ju të cilët sjeni pranë ekraneve televizive. Keni mundësi që bisedën ta ndiqni edhe në Facebook, në qoftë se keni për të bërë ndonjë pyetje e cila lidhet me temën, ndonjë pyetje interesante. Gjithashtu ne do ta kontrollojmë faqen ko pas kohe. Doktor, mirëmëngjesi, mirë se erdhët në emision. Mirëmëngjes. Faleminderit që jeni me ne. Çdo herë sa kërkojmë natyrisht dhe jepni këshilla që janë shumë të mirë së ardhura për nënat, për çiftet në përgjithësi. Është kënaqësi. Sot tham se do të flasim për abortet e përsëritura, një temë e cila nuk është folë dhe ku me ditë sa shumë në për media, por që besoj se është shumë e rëndësishme të dihet se pse vjen së pari aborti dhe sidomos pse këto aborte përsëriten. Po, e tha drejt që është një temë e cila jo me qef diskutohet, për shkak se kur fillon një shtatzani, që në fakt një shtatzani është një ngjarje mrekullueshme, jo vetëm për gruan, e cila mbetet shtatzan, jo vetëm për çiftin, por për familje dhe për krejt rrethin e tyre. Dhe momentin që miret lajmi, që ndodhi një shtatzani, gjitha planet janë që të pritet një bebe. Kalkulohen javët, kalkulohen muajt, llogaritet në cilin muaj pritet që të ndodhë lindja, imaginohen momentet e para me beben, dhe në qëse... Para me ndohet gjinia, gjithashtu? Shumë plane bëhen në këtë drejtim, dhe në qëse kjo shtatzani përfundon me abort, është një traumë shumë e madhe. Në radhë parë për gruan, mirë po dhe për tjerët për rreth. Në fakt, është një ndodhi e cila ndodhë jo rallë, janë shumë të shpeshte. Prej momentit kër ndodhë bashkimi qelizave, e deri momentin kër një shtatzani bëhet të dukshme, duhet kalojnë disa dit ose javë. Dhe numri i këtyre aborte, numri i këtyre shtatzanive të cilat nuk përfundojnë me lindje, në këtë kontekst është vështirë që të kalkulohet. Mirë po llogaritet që prej momenti kur shihet një shtatzani, që thuhet klinikisht e dukshme, me ultra-Z ose me analiza... Që është java e 5 diku sigurisht? Po, me javën e 5 ne mund të shohim me aparatet e reja ultrasonografike, me analiza laboratorike mund të marrim vesh edhe më herët. Prej momenti kur bëhet e dukshme klinikisht një shtatzani, rreth 15-25% e këtyre shtatzanive do të përfundojnë me abortë, që nuk është pak. Nuk është pak. Dhe në qëse i bjen që çdo 5-4-5 grua, e cila fillon një shtatzani, do të përfundoj me abortë. Numëri këtyre abortëve, në periudën për para se të bëhet klinikisht të dukshme, duhet jetë akoma me i madhë. Logaritë që... Që ndo njerë dhe zvrejet fare. Që nuk vrejet fare. Dhe thot mund tjetë një vanese menstruacionave disa ditëshë që pasohet me një gjakderdje dhe aja grua mund të mendoj që ka qenë shtatzan, mirë përndodhi në erdhe menstruacionë dhe atyre mirët që nuk pas ka qenë një shtatzani. Mirë për në fakt, numri i këtyre logaritit që rrëth 65% e shtatzanive që fillojnë, përfundojnë me abort. Dhe më thonë rrëth 35% e shtatzanive që fillojnë lindin, përfundojnë me lindje të një fëmijë të shëndosh në termin. E kam fjarën të duke përfshirë dhe këto shtatzani biokimike që i themë. Në qësë ndodhë një abort, herën e parë, është një lajmë i hidhur, është një tush i ftoft, për qiftin dhe për krejt për rrath. Mirë po përbalohet një farminyrë. Në moment që diskutohet me qiftin... Me ndodhë për një shtatzani të ardhshme dhe... Diskutohet që është një ndodhi që nuk është rallë, që ndodhë dhe tjerve shumë shpesh dhe nuk do të thëtë, në vetë vete nuk do të thëtë që të bëhet fjarë për një problem, duke qenë ka që shpesh nuk do të thëtë që është një problem, shtazënia tjetër nuk ka mundësi që të, nuk ka shansat të rritura që të përfundojnë gjithashtu me abort, dhe qifti që të sot. Mirë po. Më falë në rrëjve të mpaktu. Thuhet shpesher që mitra ndonjëherë është e pa përgaditur apo e pa pjekur që të pranoj një fryt të ri. Dhe abortet e para ndodhen, por thuhet se është një parakusht i mirë që shtazënia e dytë shkoj dërë në fund.
Në fakt, njëre prej faktorve pse ndodhen abortet e përsëritura është edhe faktori uterinës, se faktori mitrës. Mund të ketë një problem me mitrën. Mirë po, nuk është e vërtet, nuk do të thotë që një mitër duhet mbetë 70 dhe të ketë një abort, mirë që 70 dytë përfundoj me lindjen. Që se kuptova pytjen, a ishte pytja kjo? Jo, gjithoherë. Por shpesht duhet që abortet e para janë më të shpeshta, por s'do të thotë që aborti i dytë të ndodhë. Patjetër. Kjo është e vërtet. Do të thonë që se ka ndodhë, që se fillojnë një 70 dhe përfundojnë më abort, në asnjë mënyrë nuk do të thotë që anamneza ose historia reproduktive asaj gruaje është ngarkuar për shkak se 70 për përfundojnë më abort. Dhe këtë nduket nuk bën shumë hulumtime pas një aborti të parë. Jo. Në fakt as pas dytë. Do thotë ne e quajmë abortet përsëritura ose habituale në gjuhën e mjekësisë, në çështë ndodhen 3 e më shumë aborte rradhës. Ndonse Shoqata Amerikane Reproduktive e ka ulë numërin e këtyre. Do thotë thuhet që pas dy aborteve të njëpasnjëshme, jo në historinë, në jetën e asaj gruaje, por të njëpasnjëshme, duhet bëhen hulumtime pse po ndodhen këto aborte. Në fakt edhe përvoja e përditshme është e tillë. Asnjëherë nuk kemi parë një çift i cili edhe pas abortit dytë, kur i themi që sipas literaturës nuk e plotëson kushtet që të bëjnë hulumtime, nuk thonë që mirë, po presim edhe një herë pra. Nëse ndodhi tretë, atëherë bëjmë hulumtime. Zakonisht thonë mirë doktor. Po e zemë që është i treti ky. Edhe duan të bëjmë gjitha hulumtimet e mundshme ta marrin vesh. A ka problem? A ka problem? A ka ndonjë problem të ndjenë prej nesh ose të ajo që është dashur që të bëjmë nuk e kemi bër ose kundërta që e bëmë që s'është dashur ta bëjmë, në mënyrë që shtazania e ardhshme të fillojë të përfundojë me rritje të një fëmie të shëndosh. Po. Cilt konsiderohen shkaktarët kryesorë që sjellin deri tek aborti? Me hulumtimet e para që duhet të bëhen, një numër i madh i faktorëve mbesin të panjohur. Ne i them idiopatik. Që është më e keqja? Po, do të thonë bëhen hulumtime të shumta, dhe të gjitha analizat dalin mirë, të gjitha ekzaminimet dalin mirë dhe ky rast mbetet në rastet që janë të panjohura. Mirë, po faktorët që dihen që rrisin shanset që një shezani të përfundojë me abort, janë faktorët në një faktorët gjenetik, në dy janë faktorët e mitrës, faktorët uterin, faktorët hormonal, faktorët imunologjik. Thjesht një shezani përfundon me abort, në që se gjenetikisht a i fryt ka qeni pa përgatitun që të përfundoj me lindje. Një farë mënyrë është një seleksionim natyror. Vetë natyra, se Perëndia e regulon që një individ, një krijesë e cila nuk është e avë që të përfundoj me një fëmijë të shëndosh, të ndërpritet sa më herët që është mundshme. Në që se ndodhen 3 më shumë aborte rradhazi, ose 2 më shumë aborte rradhazi, atëherë mund të bëhet hulumtimi gjenetik i partnerve. Mirë po është një lami shumë, një temë shumë delikatë. Në fakt, këtë bisedën e nxisin vetë çifti, se për këtë anës gjenetike, mirë po më një farë droje, gjithmonë i bin rrëth bisedës dhe presin që mjeku të propozoj. Ata janë dy individ krejtësisht të shëndosh, dhe të është një djali pashëm dhe një grua shumë e hishme dhe nuk kanë asnjë problem, mirë po nisin e ulumtojnë shojnë të një tjetëri, mos ka tjetërin e problem, bile, edhe të para arësit e tyre, mos ndoshta ka një problem që se pëndodhen këto aborte. Zakonisht janë shumë të shpeshta dhe komendit e familjarëve. Më thonë, trendi sot të moshët që të flitit me qiftin, dhe kur foli me qiftin, zakonisht vjen nëna e gruas, ose vjera, ose ndë një familjare e afort ose largme, edhe thonë që ne s'kemi pas një problem t'ilë në familjen tonë. Edhe në mënyrë tërthort e marrën vesh që ka nisë një ngarku dhe faktu, mos ndoshta ka një problem gjenetik të njërë për këtyre. Në fakt, duhet me shumë kujdes të flitet me qiftin, që nuk bëhet fjallë për një problem gjenetik të asë njërë për këtyre. Thjesht ka mund të me qenë një, kur jënë kombinu materiale gjenetik i dy partnerve, një problemi cili ka shkaktu abortin. Mirë po, mund të bëhet kariotipizimi ose struktura gjenetike e të dy partnerve, për me pa, mas ndoshta të gjenet e tyre është një faktori cili përfundon me abort. Mirë po, në që se bëm një analiz, një ullëmtim, qëllimi është që të evitojmë atë problem. Sigurisht, në këtë rast? Në këtë rast, cila qenë ka zgjidhje. Ka zgjidhje, janë shumë emocionalisht kushtushme, edhe materialisht kushtushme, që nënkupton që
shtatzanit të bëhet hulumtimi gjeneve, I thuhet diagnoza gjenetike preimplantuese, që embrionet të cilat ndodhin, normalisht ato duhet bëhen në mënyrë laboratorike, jashtë trupit të... Është PGD. Po, PGD, që thuhet në jargonin mjekësor përditshëm, ku shihet struktura gjenetike e embrioneve për para se të bartën në mitrën e gruas. Do thotë, kjo është mjekimi, trajtimi vetëm, në që se bëhet fjalla për një problem gjenetik. Në fakt, janë shumë trolla. Janë shumë trolla. Po, a ka zgjidhje në këto raste, kur veçhetohen problemet, pasi që të bëhet analiza e tilë, trajtim, tretman, sa mund të ndikohet në gjene, sa mund të trajtohen ato? Në fakt, në gjene nuk mund të trajtohet, nuk mund të ndikohet, nuk mund të intervenohet, përveç se të zbulohen embrionet që janë më të shëndetshmet, dhe ato embrionet të bartën në mitrën e nënës në mënyrë që të ndodhë një shtatzani, me një embrionet... Që dhe kjo është rëndësishme, në fakt, sepse jo të gjitha embrionet mund të jenë me probleme, kështu që të zgjedhen ato që janë më të mira. Ato që më të shëndetshme dhe të fillon një shtatzani, po dhe kjo nuk është një garancion që të përfundoj me lindje, por të paktën në aspektin gjenetik e kemi të verifikuar që kjo embrion gjenetik është shkresisht në regull. Si e cin këto raste në përgjithsi, në basë përvojës që e keni, kur janë marrë dhe të embrionet të tila, më të shëndeshme, më të mira, si kanë përfunduar më pas shtatzani? Si lemi, është shumë re. Në thot, fusha embriologjisë që lidhët me fushën e infertilitetit është e re. Dhe zakonisht fokusi i mjekve të se të janë marrë me këtë problematik, ka qenë zgjidhja problemet e infertilitetit, që do thot, pamundësia me mbetë shtatzani një grua, dhe më pak jam përpunu këto rastet të cilat kanë pas abortet habituale. Mirë po logikshëm, në që se zbulohet një embrion cili është kresisht e shëndosh, I cili do të implantohet të bartët një mitër që është kresisht e shëndosh, të një grua cila në aspektin hormonal, imunologjik, shëndesore, është kresisht në regull, pse u dashka që të përfundoj me abort. Që që logikshëm, prognoza duhet jetë e mirë. Po. Mirë, në që se vesh kanë arritur telefonuesit e partë, do t'i marim, alo për shëndetje? Linjën tjetër e provojmë, alo? Në Facebook të vesh që kam filluar me njëherë që të ketë shkrimet të shumë ta, në gjithashtu edhe pytje nga në telefonuese, me gjithatë unë deshta që ta kemi telefonuesin e parë për mes linjës telefonike, E kemi veç tash për shëndetje. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Keni pytje, me kë po bisedojmë? Unë jam Lumninje. Kam një mirë mëngjesi, ju përkësaj për emisionin. Po, unë jam Lumnija. Po. Po, po, ju dëgjojmë, a mund bëni pytje të lutem? Kam një pytje për doktorin. Unë jam e si avës 78-7 zënë. Po? Dhe dishta ta pysë doktorin, traurat e zemrës të bebës nuk dëgjohen. Cilën javë normal duhet dëgjohen? Në qësit dëgjova, e tha që jeni javën e 7, dhe traurat e zemrës të frytit nuk dëgjohen, apo? Po. Mirë po frytit po shijet? Po shijet, po është I... me një qese që është shume me ujë, me lëngë atë. Mirë, frytit duhet tjetë një qese që është me lëngë, kjo është normale, dhe varët sa është gjatësia e embrionit? Embrioni I përgjigjet në këtyne jave, po flasë gjithmonë nga ona ultrasonografike. Mirë, atyre puna me menqër dhe tishtë që të pritet edhe disa ditë, dhe zakonisht ndodhë që ditët e para nuk atyre kur ne shpresojmë që do të shohim traurat e zemrës dhe të dëgjojmë, nuk shihet dhe nuk dëgjohen, mirë po disa ditë mrapa ato bëhen të dukshme. Kështu që nuk është mirë që të merret një vendim I ngutshëm. Për ndryshën, nëse nuk shihen traurat e zemrës, atyre bëhet fjalë për një shtatzani që nuk po zhvillohet, që filloi shtatzania për një arsye që duhet hulumtohet, nuk u zhvillua. Dhe në këtë rast, duhet të ndërpritet e shtatzani. Mirë po, në që se presim disa dit, a do thosht që rezikojmë diçka? Jo. Kështu që disa dit pritje, nëse mirë nuk rezikojmë mirëqenjen tuaj, në anën tjetër I për të shansë kësa e shtatzani e që ndoshta mund të fillon zhvillimi I traurat e zemrës, të cilat ndoshta nuk e keni 7 javë, mund të keni më pak javë, dhe me idenë
që nuk po zhvillohet fryti, mund tjetë vetëm faktori që duhet disa ditë më tepër, në që të bënd të dukshme këto trahat e zemrës. Maksimum, sa duhet me pri, doktor, për me i dëgju këto rahje, sa javë? Në që se edhe pas një javë dhe në 10 ditë nuk shien trahat e zemrës, atyre duhet të diskutone me mjekun tuaj për arsye shmërinë e vazhdimit për sjelljes më tutjeshme. Duhet të diskutoni hollësisht me atë se a vlen që të pritet akoma me tutje apo duhet veprohet në ndonjë mënyrë. Mirë, faleminderit. Përndryshe nëse pritni, i vetmi rrezik është gjakderdhja dhe kjo gjakderdhje nuk pritet që të jetë e tillë që të rrezikojë jetën tuaj. Kështu që nëse ndodhin gjakderdhje atëherë duhet jeni në kontakt me mjekun tuaj. Mirë po, nuk është një gjakderdhje shumë e theksuar që mund të rrezikojë mirëqenien tuaj shëndetësore. Faleminderit shumë. Faleminderit zonjë dhe nga ana juaj. Kemi një pyetje tjetër këtu, në thëtë pysë doktorin ka pas një abort të një binjaku dhe thëtë. Me qenë së është pyetje gjatë. A është dasht me bo abortin thëtë apo jo dhe tash jam shtadzane për sëri. Dhe veshkën e kam smut, po më thojnë me vnu një stent në veshkë. Që kam këshilon doktorin në këtë rast, ju përshëndes? Po, dy pytje mundu, po mduku që më bërme këti tekstin dy pytje. Pytja parë është shtazania para prake, ka përfundu me abort, dhe në që se kuptova drejt, ka fillu me binjak. Me binjak ishte të shtazania e parë. Po, shtazania e parë, dhe njeri binjak është ndërprej zhvillimi, ashtu o kuptova. Në që se është pytja atil, atire nuk ka nëjë problem. Ka shtazani që fillojnë me binjak, dhe njeri binjak për një arsye mund të ndërprit binjaku tjetër vazhdon të zhvillohet pa problem deri në termin. Po, ishte problemi i veshkës sa i që e potencojë. E tash, pjesa dytë e pyetjes është që ngarkesa e veshkës për shkak të ndryshimeve hormonale, mirë për edhe për shkak të peshës së mitrës dhe të bebes në brenda në mitër, mund të vështërsohet rjedhja urinës në për kanalet e urinës dhe kjo ndikon që urinat të tubohet, të grumbullohet në veshkë dhe kjo ngarkon veshkë. Në që se kemi një rritje të veshkës, atëherë mjeku mund të shëme interes që të futet një stent që është një fije hold teli në kanalin e urinës, me një që të drenohet përmbajtja urina. Në që se mjeku ka rekomandu që të bëtë një gjithë tjilë, atëherë besë që duhet respektohet me ndimi ti ose i saj, për shak se ideja është që të shkarkohet veshka nga urina të buar në brendi. Po, kemi prap telefonuesin tjetër, përshëndetje. Përshëndetje. Te nësatën mosh në alë emisacionet. Urdra? Te nësatën mosh. Ndërpritet në emisacionet, ndërpritet. Jam një mosh 48 vjeqare. E kam rral, e kam. Kështë që desa me pyten doktorin. Dhe në cilë mosh ndërpritet? A dhe njerë pyten, lutem. Cilë është pyten ma konkret, lutem. Në të nësatën mosh shkojnë. Dhe në cilën mosh një grua mund të mbetë dhe shazëna, është pytja kjo? Jo, që ndërpritë menstruacionit. A, ndërpritë menstruacionit, dhe kuptohet. Ndërpritë menstruacionit, po. Mirë, jo, pytja ju e është kur fillon menopauza. Menopauza është një periud kur një grua nuk ka më menstruacionit. Është mosha 50 vjeç plus minus 2 vjet. Dhe të 48 dhe 52 vjeç është mosha kur shumica agrave do të kenë ndërprejt menstruacionive, mirë po kara se kur ndodhë më herët ose më vonë. Në që se ndodhë më herët, mund të bartë probleme për atë grua, kurse më vonë mund të rrezikoj për disa probleme të mundshme që lidhe me endometriumi, shtresin e mbrendshme të mitrës, mirë po orientimisht mosha rreth 50 vjeç, logaritet mosha kur një grua futët në menopauzë. Por, për të thënë që një grua është në menopauzë, duhet të kalojnë 12 muaj pa gjakderdhje menstruale, në mënyrë që të thuhet që është në menopauzë. Që se kanë kaluar 3, 6, 8, 9 muaj, akoma nuk lidhet për menopauzë. Pa u përmbushur këtë 12 muajsh. Po, sërish kemi telefonuesin tjetër, alo? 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 Përshëndetje? Përshëndetje? Të lutem pak më gjallë nëse mund të flisësh, sepse shumë dobët po të dëgjojmë. Jem në dëgjusë nga përdojima edhe deshta me pyë doktorin. Në kom pas 3 aborte, po e kam edhe djallin, kom linë. I kom pas 2 abortet ma herët,
Mas ne e kom djallin, edhe tash në 8 orë, në vitin e kalum, kom pasë edhe një abort. E deshta me py doktorin, që am këshillon tash me bami, një analiza ma detajushme, para si me lind, mas abortit pari, kom ba analizat, me hormonale, me krejt, që am kam propozu doktor. E deshta me dit tash, a me fillune prap, krejt ato analiza, mi përsërit, apo që kam këshillon doktorin me ba. E qartë është pyetja, faleminderit shumë. Jo, në fakt ju nuk keni një personi i smurë ose me probleme shëndetësore. Që se keni pas dy aborte, keni një lindje, tash ndodhi aborti i tretë, nuk janë një pas një, nuk bëhet fjalë, mund tjetë diçka rastësishme, dhe duhet të bëni ato ekzaminimet rutin që bëhet përpara fillimit e në shëzënje, ne i themi që bëhen gjatë vizites prekoncepcionale, para praktikisht duhet konsultuani me mjekun tuaj, çfarë duhet bëni, çfarë terapie duhet filloni përpara se të ndodhë shazania, mirë po pa ngarku veten, psikikisht, emocionalisht, edhe materialisht, me analiza e ekzaminimeve që mund të llogaritën të panevojshme. Nëse të dëmshme nuk mund të jenë, mirë po të panevojshme janë. Nëse e ngarkoni veten me analiza, të cilat gjitha do të dalin mirë, atëherë është ngarkesa emocionale juaja, por edhe materiale, për shkak se nëse jetoni në Kosovë, shumica e këtyre analizave duhet paguan nga xhepi juaj, dhe unë nuk i rekomandoj që ta teproni me analiza, para praktikisht duhet të konsultoni me mjekun tuaj, sepse unë konsideroj që jeni në organizëm krejtësisht i shëndosh. Po. Ka shumë telefonues, por megjithatë ne do t'japim edhe disa sqarime të tjera që janë të rëndësishme. Abortet zakonisht ndodhin në 3 mujorin e parë të shtatzënisë, por edhe gjatë kësaj periudhe janë javët kur rreziqet janë më të mëdha. Si ndohen këto javë dhe pse një javë mund të jetë më e rrezikshme se tjetra, po e zëm? Abort të quajmë që se ndërprerja shëzënisë ndodhë dhe një javën e 20. Dhe është e vërtet që periuda më delikate në zhvillimin e frytit është a 12 javësh i parë, kur ne i themi periuda e embryogenesis. Gjithë shka, qëfar i rritur i ka, zhvillohet në 12 javët e parë. Dhe qëfar do faktori, qëfar do faktori ambiental, terapi, mjekim, ndikon, dukshëm në zhvillimin e embrionit të frytit. Për ndryshe, edhe periuda mas 20 javësh është rrezikshme. Çdo periudhë në jetën tonë ka rreziqe të mundshme. Mirë po, periuda më delikate mund të krijojë këto 12 javësh. Por abort e quajmë që se shëzënia ndërpritet deri në javën e 20. 20 javë e tutje, disa libra thuhet 22 javë, 20 javë e tutje nuk quhet më abort, po quhet lindje. Ne temë fokusi i temës së sotme është deri në javën e 20. Faktor tjetër i cili ndikon në mundësin që një shëzëni të përfundoj me abort, janë edhe faktorët e mitrës, dhe më thënë vendi ku në gjithët qëriza vez e fekunduar, dhe ku ajo qëriz duhet vazhdoj të rritet, formohet embrionet dhe më pas fetus. Në që se ka probleme në brendin e mitrës, në strukturën e mitrës, atyre nuk ka asë një problem me embrionin si embrion, mirë po mënyra e furnizimit me materi ushqyese me gjak nga ajo mitër mund t'jetë kompromituar dhe rrëdhimisht ajo shëzëni mund të përfundoj me ndërprerje se me abort. Kjo është faktori 2 që është faktori i mitrës ose faktori uterin. Ashtë vështirë që të trajtojnë këto problemet, që të regulojnë problemet me mitër? Në fakt, faktorët uterin janë faktorët uterin është faktori më se leti i korrigjush. Nuk ka në i marifet të madhë që edhe të zbulohet, mirë po edhe të korrigjohet. Mitra normalisht duhet të ketë një form trekëndshë ose form dardhe, dhe në qësë kavitet duhet të ketë një form të tilë, dhe në qësë e ka një në zhargon e përditëshëm në popull, duhet perde. Në mjekësi i themi septum. Në qësë e ka një septum, ka një polip, polip është pushër në brendit mitrës, jo në qafën e mitrës, por në brendin e mitrës. Në qësë e ka miom, ose misht egrë që shuhet në popull, atyre këto, në gjitha këto mund të vështirësojnë placentizimin, ose furnizimin me gjak të embrionit. Si të tila janë lesisht të korrigjueshme dhe shumë letë dhe zbulohen. Mirë për jo gjithë dhe faktori cili zbulohet, pa tjetë që duhet shkaktoj probleme. Ne shpeshen praktikin e përditëshme kemi mitrat të sirat kanë format të qëditëshme dhe duke e ditë që farënësie ka faktori uterin, ne presim që të ketë probleme. Mirë për jo shazani përfundon me një lindje të një fëmijë të shëndosh dherin termin. Kështë që mjekësia është qëditëshme, jo gjithë dhe që ja shohen pa tjetë duhet shkaktoj probleme. Ndo njëherë parë shazanisë e shojmë probleme dhe e korrigjojmë, mirë po këndohë shazania presim që të kemi probleme, mirë po për fatë mirë ato përfundojmë me lindjet në fëmijë që të ndosh.
Po. Infekciona gjithashtu janë një tjetër faktor që mund të shkaktojnë probleme apo aborte? Po, ndoshta, po, infekcionet janë një faktor i cili ndikon në shfaqjen dhe në përsëritjen e aborteve. Ndonjëherë jepet edhe një të rëndësie egzageruar. Nuk pritet që organet gjenitale të jenë një mjedis steril, pa asnjë infekcion. Ose pyetja shumë logjikshme që e bëjnë shpesh çiftet është, sot në Prishtinë kanë lindë 30 gra, dhe në që se këto 30 gra do të thotë që gjitha kanë pa zero infekcion në shtazën një të ri? Jo. Infekcioni si faktori izolum nuk është i tillë, mirë po është e vërtet që e ngarkon rrjedhën e shëndetshme të një shtazënie dhe duhet bëjnë hëllëmtime që të zbulohen infekcionet dhe të mjekohen. Mirë po ka dhe infekcionet për të cilat për fatkesh nuk kemi ne mjekim. Për shembull infekcionet virusale dhe viruset janë disa mikroorganizme për të cilat nuk kemi mjekim adekuat, ato edhe nuk mund të bëjnë një mjekim adekuat ndaj tyre. Mirë po, është mirë që të bëhet hulumtim edhe në këtë pistën e zbulimit dhe trajtimit të infekcionit, mirë që të përmbyllet kjo përpunimi terapeutik i këtij çifti. Do një faktor tjetër a ka të cilin ndoshta se kemi përmend që ndikon në këto abortet e padëshirueshme apo spontane në periudhën 12 javore? Po. Fëmia është kombinim gjenetik i të dy partnerëve. Trupi jon e ka një sistem që është sistemi imunitar, qëllimi i cilit është të zbulon një të huaj për trupin ton dhe diçka të huaj ta sulmoj. Ka situata paradoksale kur organizmi një gruaje e konsideron si të huaj strukturën gjenetike të frytit, pjesën gjenetike që ka trashëguar nga burri i saj. Janë raste shumë të rralla. Mirë po, dhe këtë faktori imunologjik është një mundëshme që të ndodhë. Mirë po, më shpeshta janë këto faktore tjerë, ose dhe faktori endokrinologjik, që ka të bëj me hormonët. Në Kosovë, problemet hormonale janë shumë të shpeshta se sa në fakt që ne mendojmë. Problemet me gjendrën endokrinë, me gjendrën tiroide, me diabetin, me prolaktinin e rritur, faktoret ambiental, duhani, alkoholi, faktore tjertë mjedisit, të cilët janë shumë me ndikim më të madhë, dhe sa këta faktore të cilët mund të përmendim, mirë për kanë rëndësi teorike, dhe sa që realisht mund të ndikojnë në rrjedhën e shtazanisë. U këthujem sërish për të vazhduar bisedën, jemi me doktor Memli Morinën, obstetër ginekolog, me cilin po flasim për abortet e përsëritura. Kemi dika dhe 15 minuta në bisedri në fund të këti takimi. Pytjet shumë të gjithashtu, por po mundohemi që doktorit dhe tjep komentet edhe për ata të cilët pytjet ndoshta janë të ngjashme me ato të cilat një kemi për ti bashkë bisedu sot në emision. Telefonues të shumë për në presin, kështu që po e marim një tjetër tani. Alo, mirë mëngjesi. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Me kë po flasim apo cila është pytja juaj? Po flasë në pipeje, po së rrasë, dhe ishtë amjë pëjtë diqka. Vetëm nuk po dëgjojmë, një e kesi po është shumë dëbët po dëgjojmë. A po dëgjojmë tash? Ta shumë mirë. Po së rrasë prej pijes. Po? Motra jam, ku ka qenë këtu, ta shë për momentin jashtë. Por adhe kërë konë këtu, ka pas 3 aborte. Ta shë adhe në jashtë në tonë, i ka 4 aborte, dhe më thonë gjësaj 7 aborte. Ja kam bo me analizat, edhe burri, edhe kjo, edhe këtu, edhe në Francë, në ka thonë që jenë shumë mirë, s'kini naj problem. Tash kërë i kanë hime analiza ma detoje, kanë gjetë një mitër, një farë si copë, tash a është si puqër, lyrtë, që sa ma heje doktori, a është mishë e gërë, halo. Kanë një botë ashtë në analiza me shti kamerën në renda e në mitër. Po pse pëndodhë, bëjnë 3 muj, pak pa bo 3 muj, mire ka, pa i mush 3 muj, 7 mi ka hup. A ka, mund në të qyku diçka ma shumë, mjeko. Po, këto rastet, kur fillon shtazania dhe përfundon më abort, me mos zhvillim të shtazanis, disa javë, në të që si thate dhe ju 3 muj, atër ka mund si që tjetë në pytje faktori uterin, ose kjo që thate dhe ju, që i thate puqër, është mund shme që të ketë një miom, fibrom, ose polip në përëndit mitrës. Ajo që ka thatë ju me kamerë është një procedurë që ne themi histeroskopi, që nënkupton futje në një gypit të holë në përëndit mitrës.
dhe bëhet për, edhe për diagnostik, dhe për të pa brendin e mitrës, mirë po njëtën kohë në qësë shiet që ka nëjë problem, atyre ajo, ajo farmacien hishet, gryhet, këputët, dhe rivendose struktura normale e brendisë e mitrës, dhe në qëse ka qenë problemi vetëm aj, atyre shazania tjetër nuk pritë që të përfundoj me, me abort. Në qëse është pa që ka një problem në brendin e mitrës, mas 4 aborteve të përsëritur, pa tjetër që duhet intervenohet dhe duhet hishet, pa tjetër. Kemi një pyetje, Raimondat, ka bërë një pyetje, të kam pas një abort, ka qeni papritur, s'kam pas as dhimbjas, as gjë, të të është derdh lëngu i bebës, ndërka që grupin e gjakut të të kam negativ, a ka mundur të shkaktoj kjo? Jo, grupi gjakut i shtazënës që ka qenë negativ, nuk ka mund, nuk ka mund me qenë shkaktor, shkaktor e abortit, mirë po masë abortit është dashtë të amer një terapi për të mbrojë shtazënin e arqme. Që është gamma globulina, mirë po grupi gjakut nuk është faktor që ka favorizu përfundimin e shtatzanis me abort. Po, pytja tjetër është për antitrupat që paracitën gjatë shtatzanis. Po, e kjo është faktori tjetër, që është sindromi antifosfolipidik, bëhet matje këtyre antitrupave, thënë me thjesht ka të bëj me një qregullim, i cili ndikon në mos furnizimin adekuat të frytit me me materi ushqyese, korrigjohet në qësë antitrupat dalin të rritur, atëre korrigjohet duke dhe një terapi, e cilë është e pamundimshme për shtatzënën, në nënkupton terapin perorale, ose nga goja me, me aspirin, ose terapin me injekcione me heparin me dozë, me masë të ullit molekulare. Dhe të është një problem i cili korrigjohet lehtësisht, mirë po gjithë ditë më shumë, po shumë që ka një rënsi bukur të madhe. Edhe një koment tjetër, thot është një nën që ka dy vajza, thot në shtatzanin e ardhshme, shtatzanin e tretë kam abortu në javën e 4, kurse i dyti në javën e 7, do thot një shtatzani tjetër. Në javën e 7, thot janë dëgju të raurat e zemrës, por më pas nuk është zhvillu. Gjithë analizat si pas mjekut janë mirë, cila mund tjetë arsyeja? Po, arsia mund tjetë njërë për këtër arsive që, që i thamë. Mirë po, kjo nuk do të thotë që nuk duhet të provoj një shtazanin tjetër, në qëse e ka në plan që të ketë një lindje në lindjet e tretë. Mirë po, fakti që i pas ka pas një ose dy aborte, pas lindjeve, dy vajzeve që i ka tashme, nuk do të thotë që është pa tjetër bëhet fjallë për një problem. Po, duhet bëhen hulumtime, duhet diskutohet, për shumë rënësi që diskutohet holësisht me mjekun, që të hulumtohet gjitha mundësit, dhe të lypet se mos ndoshta ka një faktor i cili mund të evitohet. Kështu që biseda me mjekun është shumë e pasrëndësueshme. Po. Ka shumë pyetje, është e pamundur që të mund t'ju përgjigjemi gjitha, po i shohim edhe në ekran, po i transmetojmë koma skuaj pyetjet e shikuesve tan. Po provojmë tani të marrim telefonues. Mirëmëngjesi. Nëse po na dëgjon? Po, mirëmëngjesi. Me kë po flasim? Flasim nga Peja. Po? Përshëndetje për juve dhe doktorin, dhe shta me abu një pyetje doktorit. Po? Jam nënë në 3 fëmijeve. Bas lindjes së tretë fëmijeve më kam vendosur spiralen. E kam bajtur 7 vite me rrodh. Një për pacetet e spiralës, cikle menstruar me është reguluar dhe me vim vetëm një dit. Dhe shta me abu pyetje doktorit, a pra që diçka ndo një problem. Analizat i kom bo, mirë për të gjitha më kanë dalë mirë. Qëfar moshe keni? 39 vjeqare. 39. Mirë, jo kjo në qëse... Jemi në temë, por nësë shkurë një... është jashtë temës, mirë, po masi... Tiqet më raku, këse... Nuk bëhet fjarë pa tjetër për një problem. E sho në praktikin e përditshme që gratë mendojnë që gjakderi menstruare duhet jetë e bollshme, sepse këtët e trajtojnë si një për pastrimit trupit tyre, që nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet që në qëse keni shumë gjakderi dhe është mirë. Në fakt, ka metoda kontraceptive, qëllimi i të cilave në fakt është për ta parandaluar një shtatzanim, mirë po e mira tjetër e tyre është që bëjnë gjakderin menstruale më të pakt. Kështu që nëse e keni atë frigën se mos ndoshta gjaku i cili përpara ka rrjedh disa ditë, tash po rrjedh vetëm një ditë, mos ndoshta po tubohet diku në trupin tuaj, nuk është e vërtetë. Përmes televizionit normalisht nuk mund të jap në mendim përfundimtar, mirë po nëse friga juaj e vetme është pak gjak derdhi, mos pa tjetë do të thotë dishka kesh, nuk mund të them që është e vërtet. Edhe një tjetër telefonues po e marim, për shëndetje. Alo?
Alo, mirë më nxese. Mirë më nxese. E kam një pyetje për doktorin. Ulja zërin televizorit, lutem. Unë e kom pas tri lindje normale. Mase i kom pas atë tri lindje normale, i kom pas dy aporte. Tani mas aty një dy aporte, e kom pas edhe një lindje normale, po pa kam probleme shumë e ujtë. Qka mundet me qenë, është pytja jeme, kam shumë e në ujtë edhe kam probleme shumë në ujtë. Në që se keni probleme me urinim, atëre duhet bisedoni me mjekun, mund bëhet fjallë për nëj infekcion. Kjo manifestohet me djegje, urinim të shpesht, urinim të pavullnetshëm, ngjyrë të çuditshme të urinës, erë të pakëndshme të urinës, mjekohet shumë lehtë, diagnostikohet, zbulohet shumë lehtë, nuk hiqet vetvetiu, kështu që nëse kalojnë ditë, javë, mos pritni që vetvetiu të mjekohet, patjetër konsultoni me mjekun, duhet bën disa analiza që nuk janë të vështira për të bërë, zbulohet nëse bëhet fjalë për infeksion dhe mjekohet lehtësisht. Një pyetje që ka të bëjë me shtazanin, në fakt, thotë, a mundet me qenë pengesë cista endometriale në vezore për një shtazani? Jam e martuar që 3 vjetë dhe nuk kam pas ende ndo një shtazani. Në që se pyetje është, po, që nuk pëndodhë një shtazani. Po, s'pëndodhë, s'ka ndodhë asë njëherë. Cista endometriotike mund tjetë pasoj e një problemi me ovulacionin. Ovulacion është ai procesi i pjekjes së qirizës vezë, në që se ndodhë një problemi t'il, do thotë nuk prodhohet regullisht qiriza vezë, ose ka probleme me ovulacion, atëre logikë shumë që në munges së qirizës vezë nuk ka se si të ndodhë një shtazani. A korrigjohet? Po. A korrigjohet vetëm me operacion? Jo pa tjetër. Kështë duhet bisedohet, duhet bëhen kontrolimet e mjeku, dhe në që se shije që ka mënyrë terapeutike që evitohet këtë problem, atëherë nuk është mirë që të zgjatë. Në veçantin që se kanë kalu 12 muaj marrëdhënie të rregullta të pambërojtura dhe nuk kanë ndodhur shtazani, duhet seriozisht të hulumtohet ky rast. Po i lexoj edhe një mesazh tjetër, po mundohem që t'i selektoj ato që janë më interesante. Thotë, jam një paciente nga Ferizaj, desha të bëj një pyetje doktorit, i kam pas 5 aborte. Të gjitha analizat i kam bërë, të gjitha më kanë dalë mirë. Tash s'po di ku është problemi. A mundesh me më dhënë ndonjë këshill? Kisha pas dëshirë me bën një vizitë te doktori. Në që se janë 5 aborte radhazi, atëherë në fakt kjo është një rast i vështirë, kjo që duhet përpunohet, bën pjesë në atë, është pikrisht tema emisionet e sotëm, duhet bën hulumtimet e cilat i thamë prej momentit part këti emisionet deri tash, dhe shpresojmë që të zgullohet një problem që mund të zgjidhim, dhe jo të bëj pjesë në ato 50% që në shkaktarëve të panjor ose idiopatik. Por fakti që i ka pohat disa aborte nuk do të thotë që nuk është një rasti pashpres. Kështë nuk është mirë që të zhgënjet, sepse e sho që qiftet në veçanti gratë janë shumë të prirëra që ta keni zhgënjem dhe një dëshprim. Mirë po kjo nuk është arsye që këto të ndjenë të tjilë, për shak se ka mundësi që shumë kolajshmë që të ndodhë një shtazani dhe përfundoj me lindje. Po, dhe një pyetje tjetër, thotë, kam qenë 7 jave, 7 ditë dhe kam pas abort. Mjeku më ka thënë se anin e fëmijës e kam mrapa shpinës. A mundet me u përsërit prapë ndonjë abort tjetër? Ka të bëjmë me pozicionin e mitrës kjo? Po, mitra është një organ i cili është i përkullur, të 2/3 e gravë është i përkullur për para, të 1/3 e gravë është i përkullur mrapa nga kurisi. E shoqën popull e thuat mrapsht, në fakt nuk është mrapsht, po është mrapa, nuk është rast izolum, 1/3 agrave ka, qështë ka kjo zonja që bën pytjen, dhe kjo nuk e ka favorizu shfaqen e abortin, dhe nuk e favorizon që shtazania arshme të përfundojnë në mjëtë të tjilë, si ka përfundu kjo shtazani. Po, jemi në fund të emisionit dhe 3 minuta, konkretisht, flasim pak edhe për trajtimin, a ka trajtim të mirë të rasteve kur zbulon shkaktartë, që të mos ndodhë një abort tjetër i përsëritur? Këshilla ime do të ishte që një qift, në fakt, skenari perfekt do të ishte që çdo shtazani tjetë e planifikuar. Që nënkupton që qifti... Përfshirjen e vizitave. Po, qifti, jo gruaja, por qifti, për para se të ndodhë një shtazani, bën një konsult të shkurtër dhe të tjeshtë, të pamundimshme, të një mjek. Dhe të marrën këshilla se qëfar duhet bëjnë, në mënyrë që në shtazani të filloj sa më shpej që është mundur dhe të vazhdoj të rjedh pa problemet përfundojme në rindjet një fëmijë të shëndosh. Vizita prekoncepcionale është shumë rëndësi,
për shkak se evitohen faktorë të mundshëm të cilët mund të shkaktojnë probleme. Ne e shohim shumë pak të rëndësishme, e trajtojmë shumë pak të rëndësishme ndikimin të faktorëve ambientale. Për shembull duhani, alkooli, faktorë të dëmshëm, mosmarrja e terapisë adekuate përpara shtatzanis, që bëhet fjalë për vitaminën që mirët për zhvillimin adekuat të frytit, evitimi i faktorëve të cilët mund të ndikojnë në ndërprerjen e shtatzanis. Duhani është një faktor i cili është dëshmu që ka ndikim të dëmshëm, që ne neglizhojmë. Argumenti që mund duket i logjikshëm, shumë gra thonë, po unë kam një 3-4 shoqe që kanë pi shumë cigare në ditë dhe kanë disa fëmijë dhe gjithë fëmijët i kanë shëndosh. Mirë po, është fakt që duhani është një faktor shumë, me ndikim shumë negativ në gjithandej në shëndetin tonë, mirë po në veçantë në rrjedhën e shtatzanisë, përfshirë dhe ndikimin e alkoolit. Kështu që vizita përpara shtatzanisë në një mjek obstetër ginekolog është me rëndësi të veçantë në konsiderojun, për shkak se vetëm me biseda mund të shmangën mundësia që të bëhet një veprim i cili mund ta rrezikoj fillimin dhe mbarvajtjen e shtatzanisë. Kjo është në fakt dhe porosia juaj e fundit që të jenë të kujdesshme këto çifte në vizitat para prake, para fillimit një shtatzanie. Në fakt është një situatë shumë e sikletshme. Kalkulimi i javës është i çuditshëm. Do thotë në momentin e parë kur konfirmohet shtatzania, ne i themi në shtatzani keni 5 javë ose 6 javë. Çudia po. Çudia javë. Si 5 javë kur unë javë vonesë kam menstruacionet. E tash këtu në këtë temë dua të dal. Në qoftë se shtatzania ka qenë e paplanifikuar, atëherë e grua përpara se ta marrë vesh shtatzan, ka shumë më pas rrezatim rentgen, ndikim të faktorëve të dëmshëm, marrë terapisë e cila ndikon në zhvillimin e frytit. Kështu që edhe përpara se një grua ta merr vesh që është me barr, ai në fakt ka shumë më qenë shtatzan. Kështu që ka rëndësi shumë që të bëhet kontrollat e ginekologut paraprakisht. Sigurisht që të mos pendohet më pas se e kam bërë këtë ose atë pa dashje. Po, është situatë e sekretshme nëse ne e konfirmojmë shtatzanin dhe ajo grua thotë se para 10 ditësh ka pasur rentgen. Po. Ose ka marrë terapi etj. Çka preferohet në raste të tilla, që ka raste të shumta. Shumë situata e sekretshme, as nuk kemi që i themi vazhdoje, as ndërpreje. As ndërpreje shtatzanin. Megjithëse, vlena e ligjit që thuhet krejt ose asgjë, një faktor i dëmshëm në këtë fillim shtatzanis ose e dëmton ose nuk e dëmton shtatzanin. Ajo dihet ose Po, nuk e dëmton pak, ëh? Se problemi i tyre është mos po lindë një fëmijë me anomali. Me anomali, kjo është. Por në fillim do thotë nuk e dëmton pak, nuk ka mundësi që të filloj me diçka të vogël. Ose ndërpritë shtatzania përfundon me abort ose vazhdon. Mirë, por për fat keq garanci nuk mund të jepet. Dhe duhet ta vendosin veten në pozitën e tyre. Ata duan, çifti duan që të ketë një siguri se kjo shtatzënia do të përfundojë me një fëmijë të shëndosh. Doktor, faleminderit shumë që ishit dhe vatë këto këshilla. Ishte kënaqësi, unë duhet ju falenderoj edhe një herë për mundësinë që na jepni që përmes këshillave pak ose shumë e le të vlerësojnë shikuesit të ndikojmë në rritjen e mirëqenies shëndetësore të popullatës tonë. Kjo është edhe qëllimi ynë natyresh, kështu që ju falenderojmë edhe juve në vazhdimsi. Ne këtu e përfundojmë këtë bisedë, njëherësh edhe programin e mëngjesit për sot, duke falendëruar edhe gjithë juve shikues, telefonuesit tan, ata që na kanë shkruar komente e gjithëve. Ju urojmë një pasditë të këndshme.